Shoqëria civile dhe qytetarët në ditën e tretë të protestës sërish kanë përsëritur thirrjet për largimin e guvernatorit të Bankës së Shqipërisë Ardian Fullani. Me thirrjet dhe pankartat në duar, Fullan largohu shumë qytetarë përpara institucionit të më të lartë financiar të vendit. Kanë kërkuar nga klasa politike dhe qeveria dorëheqjen e guvernatorit Fullani. Don Fullani ka të punësuar në të gjithë bankën e vetë në postet kyçe të kontrollit parave, njerëzit më të rëndësishë dhe më të afërt të partive politike shqiptare dhe të kryetarëve tyre dhe të sistemit politik shqiptar. Është një sistem i kapur, është një tavë e madhe ku të gjithë kanë duart e tyre. Dhe ata nuk e shohin Fullanin, nuk po e kuptojnë që çanaku i Fullanit po hjelmon duke i kalbëzuar të gjithë. Sepse sot në Shqipëri ka mbetur shqiptar pa e kuptuar lojën. E pra, po kjo lojë ka marrë fund sot. Pse? Sepse ata vërtet janë të gjithë bashk, po ata janë vetëm, sepse ne sot përfaqësojmë gjithë Shqipërinë. Të mbledhur para sheshit Avni Rustemi, qytetarët bën përgjigje Ardian Fullanin për skandalin e vjedhjes së 713 milion lekëve në thesarin e shtetit, por edhe luksit të shfrenuar të familjes së tij në kurrizë të tyre. Janë grabitur më se 7 milion euro, e cila i trëm të gjithë njerëzit, i bëjnë të zërën kokën me duar, por nuk e, as pak nuk e tundon guvernatorin, i cili vazhdon të zgërdhiet me taksa pagusit shqiptar. Nuk ka shtet në botë pa një bankë qendrore, dhe kur thujet kjo bankë qendrore, do thot që shteti ka ra. Këtu nuk dënohet as njeri, këtu vjedhin të tërë, dhe as njeri nuk dënohet. Ju lutem shumë, theni vëmëndjen nga Shqipëria, edhe në Shqipëri jeton një popull, jetojnë njerëz që duan të jetojnë. Kjo është ditë e tretë e protestës së qytetarëve kundër skandalit të vjedhjes së parave në thesarin e shtetit, ndërsa në orën 20 të mbrëmjes, ata kanë paralajmëruar një numër më të madh pjesëmarrësish për dorëheqjen e kreut të Bankës së Shqipërisë.